Mas pari nuk mjet me shkua se mjek, nuk mjet për budallicën e që smuna, pa hajt për smuna të shkoj se dha rrogat e liga bile të shkej, ju në jallon e dinar që aty. Delevergji, as mirë ditë mrapa. Kom i kom, me një herë e kish shiqirin. Ku e kish shiqirin pa kontrol, pa kurgjo? E po, Ka dalë bre lon qa po kuko, qështu si ti, nuk kena i smundje serioze. Më mshërdhë, fsha pundoj, kanë smunime ta? Serioza si për shtëpi dhe avanturiste për qytet, më se mshërdhë se për. Ka smundjen që kem parë, për shembull që unë e po ta gripin, nejti 5 ditë edhe shkajm la. Na, po të qef me të, na e gripi ata që është më qërrafshë, më se mshërdhë. Po non po ta qef, se ti qish kur u mëro, më kap ke temperatur. Ka, ke. Shkojshin unë, Shkojshin. Vishin dojt. Kështu kënaq. Unë i kisha pas edhe 30 kila ma shumë për zotit ti. Ra, ti një, lojme të 8, ve, 2. Këllona në Fushë Kosovë agimi që hini PDK, ju ratës mu të sëfin. Ha. E pse bre non çka agime? Lebe se kurgja, kurgja s'pa të heq për lemës, mira me punë të hallkut. Qysh të natën, se heq happy s'jam sa, qysh të natën najta për jashta, veç me m'glasit naj surrë sot me kongë gzushëm. Jenë mu shërë dhe sërrat, o pasha zotin në kërë kushtrimit glasit ke mu zvike. Ja hong dreqi mëthën, ja hong. Oj non, a tha moti bre temperaturën? Qysh? A tha moti temperaturën? S'ki qa ma mat nesër me shije dhe aspat. Oj non, a ti po më jetë të fol pa lidhje shë? Me kënë më jem të fol, kush e? Me kënë të fol pa lidhje? Ku vish më të lonë të doktori, që e qa po i ka pa lidhje? Ki që që të mija doli bojnë fjajera, veç unë këtu të mirë me tyje, veç e smuti të ne. Oj, lëp, flajera, flajera, ka vaj me botaj me vujt. Më, kall televizorin të ngua të mentora, kësi farë forësh pa lidhje. Që vesh pak e ka, shuj bre lekush të ka. O, zot, kesh të menu që sa kam ide me hap naj lokal që tapshe nga spitali gjithë ky njeri. A betim veç ka 50 cent që 3000 euro në ditë. E, po e them vëlla që dy karrika pa tavolinë dhe ti do të m'ja pagu 1 euro, pas ka kamarier as kurrë. Ç'a menove ti? Unë i thash flizer, ka të më ndreq. Dola plas flizi më të bë durt me pudra me asi far kallamazash pa lidhje. Jo, pra, o non më si na bre ti qysh qre, qre që ta që knena. Ky pronari ka muzikant që qre. Këshëri më si na më vën me vën VIP për Sa biti qysh? VIP no. Ishte pesë si i urrej VIP atë janë manë më hiç më ty në posh familjen. E, VIP. Këshëri më re. Budallit se lash një put këmishës qelmi kol, krejt mi të ranu. Ha, djallë, qa pe kqyrë që ka emër? Qysh? E mirë, po, po. Po në? E mirë të kësh? Me A tosh po thu, po e Shujmë që mirë, po legojnë po ta kam, a po thu. A dini kuna je? Mo, mo, se boba ju të konë gjithë i ndershëm i mirë. Bëlla varturist të konë në shkollë të mesë më kujtua të më tha Sofia një që vanë rrëcoms. At... Për të kallëzoj drejt e disha që i vje puna sot me hin televizion drejt tërë sane, po e bëjsha. Po kush më ka marrë mendja si i liri diçka që kanë gjithë e sinqert, po s'ma ka marrë mendja më që ai kryen diçka edhe jes përpara. A si këngëtar zonin mjaltë e ka pas. Po, a? Po, valla. Pra, e qa po thu vrone me korabin. Hej, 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 më shumë shëllë se pasha tha. Hej, mos pak çirçikën, o ti. Se të më A këshyrë ki bre. thamen ti? Ki nga, a ki asi? S'ka bre di unë në dukahet, lebre se s'ka. Ke këngëtarja. O këto më dhimen se. O çik, ti s'po vesh është matrash. Ha? Nxet. Që në gjetë, ta ti sot farë temperature ki jashtë. Tani, valla, po bëj djala çika s'kurgjës po lindi. Për me met, duhet me. Këtu jam lu, jam lu këtë. Më kam lu Afërdita. Pasha këtu zoti kam. është farë spoqa Afërdita. Që Për kjo Afërdita, Afërdita. Që fustonat e njëjtë veç ke knena qel ke në shpinë. O dola e plasta, o këtu në here, se shoh që kom pas mihrijen. O në atë ko, po këtu në herë që shumë bëjshin mëra ta spotat, mirë fill, diqysh ta mën shqip. Shkëshit e një gjerenike, u bëjke spoti kryke. Tash kjo 30 skutera e kallet një kërsh atje, ty që ke jetu mërdhje deshën të bo spota. Mo më se nesër martë, a je feju me martu më A se feju me O, s'më. që, o krejt vipat që është të thonë se ty ben rrëkje pa dikën Jo, krejt lirë. Po heqë saj. Tasha për seriozisht ta qish veç jetë dikën e ka, po dërke bukuroshe, po të rëm pa dikën e harro. Jo, be, kjo, nështë ta kofja erë, a krobi nuk ka. Ja, a di që është mundësia me najt pa frajera këtu se shumë bukra, s'ka djallë, nuk gëzën kush më ju gjuë, kje rrim vetë. Pa. O, këshirë ma këto të lidikës, o, talat plasta. A jemi mirë? Mirë, faleminderit. Apo lodhni? S'po të bjem bre shpesh me fol? Atje. Nuk po fol atje. Kush kjo Ti për përcjell që veç RTK-n pej tet, pej tetve aty e qesin veç Hashimin, veç RTK-n pej. Po ti veç se Fatma Gylin s'ta lëshon si juve si këshiri kë. Ata kanë na vëmë. Paj për zëtiron që ta mësmëjtën. O, zot, ma shumë ti. Për thirrë veç ma shumë ti që shumë pëlqejnë, mëre zot. Që aty nër sy, Po qysh dim, qysh ju vin ato ideja me thonë, ta shtrojna rrugën e ta zhdrypëm diellin e ju nxejnë e shkon nalte, ku hinë ku dalin në fund kurgjë hiç? Rrenj. Që bukurosha misi, o ta ha zemrën të mirës. Naim? Oj. Qaj? O dolo, nëse për Naimi. Tere, tere, kamarier. Kamarier, o kamarier, kamarier, o kamarier. Kamarier, kamarier, kamarier. Kamarier. O kamarier. Që, non, kamarier. Shëpetën. Qysh je djalë në shapi bën, qysh është abrati atje krejt mira për lona shapi bën ja. Shëkimër? Qysh e ki bisim me Shepe fol më kështu? Qa keni me hangër? Kem qifte, që bapa. Bima, bima ka koll. A më nesh më mi 2 kila suxhuk? Okay. Me veti, je me veti. Okej. Me veti ti marr. Shape tën ti? Edhe ke 2 kila suxhuk se me nënë, me veti. 2 kila suxhuk me veti, ja? Okej, një smetin, një, së dënë. Me të pejën, thash, më së Më dhëpshë. Zelin. Es mër bojo, es bojo. Po të vinë zelin. Es mër jare, es më qafe poshtë familjen. Jare. Hajt, ditim, ha. Hajt, a me të, o ti, a me ta pështjell suxhukin, a me ta më dho me veti, Ma spori, djalësh si je Gjakovës keni pak problem me gjini edhe me gjuhën shqipe. O ti je, po e ti je. O ti je. Qa është? Shakima, po ke gjuhë jo, një shape bën, hajt. Es mër bojo, hop. A me ta pru fill, a ma vonë? Ma vonë, ma vonë, okay. marrin atje, hajt, hajt djali jam se, oh. Ku e kam së ti Gjakovës? Ta i thojnë djale qikë që, po qatë dy djale kështë zëmë budall. E, budall, pa, shumë. Ma mirë mi pas tas qika, bile i martën, nashta dhe nur dolin të mirë, në një nalë për veti. Kërë ditë, hej, a? E pse po den ti Gjakovarqën? Ku e ke mësu? Gjakovarqën në Pej, pa e qysh ke mësu Gjakovarqën? Po ne kom punu në Mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me... Po vëlloj në pali leke, po tani kjo ndryshoj jam se boni pare që ti lek pal. Po, Kom punu atë në atë kohë kena punu në fortere, jo si fortere tash bishtin që kash, kurs më në qëtë aty që të se dura. Atëherë më kujtohet të forterja me bisht që kash, prej korridor e këthej shevun kështu. Kësha zoti po, më kujtohet se që dukon, po, u kon tjetër dia që i ka e më kon tash ju treja të një botë budallis me krejt, bukra kështu krejt, se po vesh një ngusht e krejt, po, Këtë qura sa dush, po të kallzoj rinia sot, ta di veç, inshallah kena shnosh pëlkuna prej veni, se këtë Ata thiri për nom doktorin për analiza, se që te pas ka shkru numrin e telefonit. Pas ki qa thirë. Prit. A dha, a doktor, qysh i kanë dol? Si gjithë? E cilat i kanë dol ma mirë? Vetë urina, urina qysh? Vetë vetë ngjyrën e urinës. Që më ka dol... Mantijat? Po. Po më falë me konë jam të folën, a? A i doktori ti? Ta filit e koka. Si jeni trëndafilja? 20 e ca vjeqe? Po, Ama, me pak, ama pak ta filin? për suxhuk, diçka po thot. A dha, ta fel që shije se që i ka asë një numër se mon men se je ka kry shkollën e mesme, po tash pe kryin që ashtu që shpe kryin e dina edhe vet. E kum kry mirë. A jenë dolë mantijat? A i keni bo kështu me mishave që keni kallzue? Që të mi na pes që aty, për na pes. Vete për mua. Hajt, trënda, qysh? O të thona i se për. Pë? Jo, bre. Qysh mërë Shuj, jona? pë? Shuj, bre? Jo, jo, ti nuk po them qikës, bre, po them shuj.